Kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla ka depozituar në kuvend projekt rezolutën kundër ndërhyrjeve elektorale të huaja dhe kundër lajmeve të rreme. Në draft rezolut konsiderohet se ndërhyrja elektorale nga faktor të jashtëm synon të ketë ndikim në përbërjen e institucioneve të vendit. E po ashtu në dokument theksohet nevoja për marrjen e masave për financimin e partive politike. Kur flasim për ndërhyrje të huaja, rasti i Partisë Demokratike dhe hetimi ndaj saj për financimet palishme bën që ne duhet të rrisim garancitë e sistemit tonë të financimit partive politike. Duhet të ndryshojmë ligjin e financimit partive politike me qëllim që të kemi një transparencë plot partive politike, qoftë për sa i përket lobingut jashtë Shqipërisë, qoftë për sa i përket shpenzimeve të tyre ditore, madje edhe të fushatave zgjedhore. Projekt rezoluta adreson edhe masat që duhen marrë ndaj lajmeve të rreme dhe dezinformimit. Ndaj kërkohet marrja e masave legjislative dhe administrative për të parandaluar dhe luftuar dezinformimin me qëllim mbrojtjen e proceseve demokratike. Një paket plot kundër dezinformimit, kujtoj këtu që në kuvend tashmë qeveria shqiptare ka sjell një paket, paketën antishpifje, e cila është një punë e shkëlqyer, një hap i rëndësishëm në betejën kundër dezinformimit. Duhet të mbrojmë demokracinë shqiptare nga çdo lloj ndërhyrje politike e huaj, por duhet të mbrojmë edhe cilësinë e demokracisë nga çdo lloj formë me dezinformimi. Kreu i grupit kryevendor socialist Auland Balla propozon miratimin e kësaj projekt rezolute, pasi pak javë më parë Parlamenti Evropian miratoi një dokument të ngjashëm. Duke e përshtatur me realitetin shqiptar, për Ballën edhe kuvendi i Shqipërisë nuk duhet të vënojë të njëjtat masa shtrënguese sekunder në Bashkimin Evropian.